Mbrëmë për të gjithë artëdashësit e poezisë dhe krijuesit letrarë u mbajt manifestimi tradicional poetik Ditët e Lidhjes, organizuar nga shtëpia botuese Fidani. Me këtë rast drejtori i kësaj shtëpie botuese Berat Batiu tha se atë që e mbajtën këtë lidhje nuk kanë pasur as mëditje e as para, por kishin ideal dhe donin lirinë, kurse ne edhe pse pa përkrahje e duam poezinë, andaj edhe këtë vit po e mbajmë këtë manifestim poetik, tha ai. Kërkoj ndjesë se s'ka shpërblime, mirëpo edhe kemi nda mirënjohje për pjesëmarrje, edhe ato sot na mungojnë. Por nuk munda që sot mos ta falënderoj një firmë e cila pse e ka hapur firmën e luleve të saja, gjithmonë lulet për t'i vendosur në lapidarin e krerëve të Lidhjes Shqiptare, ajo i ka sjellur falas. Pas pritjes së mysafirëve para Muzeut të Lidhjes u vendosën lule në memorialin e Lidhjes Shqiptare të Prizrenit. Kurse poezitë e tyre i lexuan Gëzim Ajgeraj që kishte ardhur nga Zvicra për këtë manifestim. Lexuan dhe Muharrem Gashi, Myrvete Leko, Rabije Bytyqi, Ramadan Haxhia, Rexhep Morina, Liman Asllani dhe Qazim Thaçi si poetë nga Kosova e Shqipëria. Me këtë rast iu nda një mirënjohje për gatishmërinë e përhershme që po tregon kompania Besila dhe u shtrua një koktej rasti. Lis të bardhë do ta ngrejnë kreshtat e Sharrit, Koritnikut e Pashtrikut. Nga kalldërmi i Prizrenit të vjetër ku historia dhe ëndrrat janë gërshetuar, ngrihet rrugëtimi im me Avdyl Frashërin majeve të Pashtrikut, Shikojmë flamurin duke valuar. Më të arta, më të bukura, më të pasura, dalë nga legjendat e papërsëritshme ndër më të lashtat. Të shkrijnë në bronz e të vendosen te martirët, por ti martir nuk ishe. Ishe dhe je hero dem babadem. Në shatërvan e ke vendin. Ata erdhën nga terri Duart lidhur me zinxhirë. Nuk jetonin dot në errësirë për të vdekur në dritë e për të mos vdekur kurrë në liri. Ata vinin nga planeti Tokë dhe kërkonin liri. Fillimet e mia u zhdukën në boshllëk dhe nisën nga vendi ku je ti o himn i besnikërie, o shkëlqim i gjithë ekzistencës i privuar nga shpresa. Koha ikën shpejt shtegut nëpër vite dhe ndez kujtime në agun rreze drite. Përflaken si hënë asnjëherë të fikura shfaqen imazhe çasteve të papritura. Për sytë që panë shumë herë fytyrën e vërtetë të të mëdhenjve në thojza, atyre me buzëqeshje për kamera dhe duar që nuk i shifte askush. Ec pas turmash me shkrumb në sy, që brohorasin çmendurisht stuhinë si fitore. Ato janë lumenj që rrjedhin verbëri përmbytin dhe arat e fjalës njerëzore. Kohët dhe luftrat janë skalitur në mure, në të shoh të kalurën, ia lexoj tmerret nëpër kohë, çatia ka ngjyrë hiri të vijëzuar në peizazh. Në barkun e gurit flinte një lumë pa ujë dhe askush nuk e dëgjonte. Sepse zhurma e qyteteve kishte mbushur veshët e erës. Atëherë fjala zbriti si një zog pa hije mbi supet e natës, duke mbajtur në sqepin e saj një pikë drite nga goja e parë e universit. Njerëzit menduan se ishte tingull. Por tingulli ishte vetëm lëkura. I saj i gjallë jam frymë e atyne që ranë Jam kujtim që s'pranon me u shue Kjo tokë m'ka rrit me bukë, me plagë, me krenari E babi jem m'ka msu jo veç me dashtë po m'ka msu me e njoft peshën e lirisë. Diç që dikur më bënte të lumtur. S'e gjej asnjë shkëndijë. Duket se gjithë kujtimet më janë shuar. Ishin çaste që dikur jetova. Ishin çaste që dikur i shijova. Pjesa ndalet para busteve të me nderim, Abdyl Frashëri e Emir Prizreni ndrijnë si lisa, në portën e lidhjes roje të këtij trualli shtylla të kombit nën mija plisa. Rrape plakë ranë nëpër degë zërat, sfidë ndaj kohës që s'di çfarë është harresa, ndërsa lumbardhi bart nëpër valë. Hapa rinia mall e shpresa. Gjer me kur këto male shqiptare jetojnë të robëruar nën kthetra barbare. Këto ja kum kushtue Pashtrikut pasi jam Dhërmicës, Koretnikut edhe Gjallicës. Kënd të fushave bie dushku edhe para se vjeshta të marrë frymë e dëshmi se dhembja s'ka stinë ajo frymon në katër udhë të motit në katër frymë të njeriut që s'përkulet kur Pashtriku lëshon mjegull e kujtesës vetëm lulëkuqet i qëndrojnë gjallë rrënjët e tyre pinë gjak të shenjtë nga zemrat e dëshmorëve të përdrinisë atdhetare ku kushtetuta iu kshin Hotit si një gur themel me këngën e Muhamet Malësorit si flakë që s'ka shurje kur qëndrim bëhet kënga e kënga rritet në legjendë zësht e maleve sjellin pranverën si kujtim të përjetësisë. Rizam Holding, fabrika e re e bllokave Izobllok, Krushë e Vogël. Me Izobllok ndërto dhe për pompa mos harxho. Ndërto me Izobllok të ri, 25-she.